motivimit edhe në shtimin e dinjitetit të forcave të armatosura një arritje të madhe të këtij buxheti, që është rritja prej 30% e pagave nga ushtari i parë e deri tek oficerët e gradave më të larta, pra në të gjithë efektivet e forcave të armatosura, duke patur pra më shumë se 6.000 përfitues. Është e freskët dita kur ne vlerësuam së bashku me kryeministrin, me prezencën e kryeministrit, të gjithë pjesëmarrjen e efektivëve tanë, por edhe të zjarfiksëve, të efektive të mbrojtjes civile, forcave tona të armatosura, forcës toksore, forcës detare në emergjencën e jashtëzakonshme, do të thoja, të zjarreve të gushtit. E aty kryeministri ka bërë të njohur dhe është angazhuar publikisht për rritjen e pagave të ushtarakëve. Nuk kam se fshe, edhe unë nuk mendoja që do të arrinim deri në 30% të rritjes pagës, mbas edhe një rritje 10% apo 15% do të ishte e kënaqshme, duke marrë parasysh gjithë kompleksitetin buxhetor, ekonomik, financiar të vendit edhe të botës, dhe ndaj dua ta falenderoj sinqerisht në emrin tuaj, që nuk e keni mundësinë të flisni të gjithë në këtë foltore. Duke qenë zëri juaj, dua të falenderoj së pari kryeministrin, i cili me këtë gjest të veçantë ka treguar vlerësimin që qeveria shqiptare ka për forcat armatosura, për rolin tuaj, për kontributin tuaj në mbrojtjen civile, për kontributin tuaj në garantimin e pavarësisë, integritetit territorial, sovranitetit të vendit tonë, por edhe në NATO, për rolin e jashtëzakonshëm që forcat tona luajnë në misione ndërkombëtare në kuadrin e NATO-s, Bashkimit Evropian dhe Kombeve të Bashkuara. Kështu që Zoti kryeministër, në emër të forcave të armatosura, faleminderit. Ne ju sigurojmë që do të ketë më shumë motivim, do të ketë më shumë cilësi në rekrutimet tona, tani me këtë pagë dinjitoze. Forcat tona të armatosura do të bëhen më atraktive, padyshim për të rinjt. Ne angazhohemi që të ngremi në një nivel tjetër sistemin e rekrutimeve. Duhet ta pranojmë që zyrat tona të rekrutimeve nuk janë në lartësinë e duhur. Është e vështirë të gjesh një zyrë rekrutimi në një qytet kudo nëpër Shqipëri, edhe këtu në Tiranë, në kryeqytet, zyra të errta, të fshehura, ndërkohë që ne duam të sjellim ato në qendër për ta filluar dinjitetin e forcave të armatosura, që nga momenti kur ne shpallim thirrjen edhe ftesën për të rinjtë të reja shqiptare të bëhen pjesë e forcave tona. Buxheti për modernizimin pëson një rritje me të vërtet spektakolare, do të thoja, ndonse dua t'i kursej superlativat. 65% është rritja në modernizim. Do të investojmë edhe në pikat tona të dobta. Nuk është dita vetëm për të folur për arritje, nuk duam të bëjmë vetëm një paradë arritjesh, duam të flasim për të ardhmen, edhe në të ardhmen me këto hapësira buxhetore që na krijohet, duhet të fiksojmë, të ndreqim së pari disa fusha ku kemi ende punë për të bërë. Edhe këtu e kam fjalën më tepër për gatishmërinë e mjeteve tona ajrore, detare, toksore. Kemi shumë punë për të bërë për të gjetur zgjidhjen e duhur, recetën e duhur inteligjente, si të kemi një gatishmëri më të lartë të helikopterëve, të anijeve, të mjeteve të tjera, e për këtë kemi aplikuar këtë vit së pari një bashkëpunim me një agjenci të specializuar të NATO-s, që është Agjencia e Prokurimeve të NATO-s, për mirëmbajtjen e helikopterëve. Do të vazhdojmë me të gjithë flotën tonë, hap pas hapi, sapo të çlirohen nga kontratat aktuale, në raste kur ato nuk janë të kënaqshme për ne, ne do të kërkojmë e do të delegojmë prokurimin tek Agjencia e Prokurimit të NATO-s. Kjo do të na jap më shumë cilësi edhe më shumë fuqi negociuese, siç ndodh her pas here, jo vetëm në vende në zhvillim, por edhe vende më të zhvilluara në kontraktim me të tretët. Duam ta shtrim këtë praktikë, e cila po na rezulton e suksesshme me hapin e parë në të gjitha forcat tona, forcë detare, forcë toksore edhe forcën ajrore. Duam të fillojmë të aplikojmë edhe atë që quhet smart defense, në bashkëpunim me vendet e tjera në NATO dhe në rajon, të ekonomizojmë burimet duke kombinuar blerjet me vende, sidomos me vende mike, apo me vende si Kosova, që nuk është një vend i NATO-s, por është një vend
shumë i afërt me ne, jemi vëllezër edhe nuk kemi asgjë për të fshehur njëri tjetrit, por përveç kësaj, përveç emocioneve, duam të marrim avantazh duke bashkuar forcat e duke aplikuar atë që quhet smart defense. Unë kam bërë disa takime me homologët në rajon, jo vetëm me Kosovën, por edhe me Republikën e Maqedonisë së Veriut, edhe me Malin e Zi, edhe me Gjërë, për të parë mundësinë e aplikimit të smart defense në vitin 2022 e në vazhdim. E padyshim, ky do të mbahet mend si viti i fillimit të punimeve, pra 2022-shi, viti i fillimit të punimeve të bazës ajrore taktike të NATO-s, që është baza e Kuçovës. Tashmë jemi në hapjen e siparit të fillimit të punimeve. Për pak ditë do të kemi ceremoninë e fillimit të punimeve, 40 milion euro investim nga NATO, tashmë është prokuruar nga agjencia e NATO-s, janë kontraktorët gati për të filluar punën. Rreth 10% e kësaj vlere, më tepër se 10%, do të jetë një kontribut nga ana jonë për një projekt shtesë, pra për perimetrin e bazës Kuçovës, një projekt tashmë i artuar, i certifikuar nga NATO, nga NSPA, Agjencia e Prokurimit NATO-s, dhe së shpejti do të fillojë edhe ai projekt nga zbatimi. Do të vazhdojmë të jemi aktiv në misione ndërkombëtare. Misionet ndërkombëtare janë një mënyrë për ne për të treguar që nuk jemi në NATO vetëm për të përfituar, por jemi edhe për të kontribuar. Madje në rast se shikojmë tabelën e numrit pjesëmarrjes në misione ndërkombëtare të vendeve të NATO-s, ne lëm pas edhe vende që kanë disa fishin e buxheteve dhe popullsisë tonë. Pra duam të tregojmë se jemi kontributor real, duam të zhvillojmë disa kapacitete, siç ju e dini të gjithë kapaciteti EOD, të cilin jo të gjitha vendet e NATO-s e kanë, madje edhe vende shumë më të zhvilluara se ne. Dhe ne investojmë këtë kapacitet në NATO, siç është Letonia, në kampin Adazi, ku çdo 6 muaj dërgojmë 20 efektiv që bëjnë një punë të çmuar nën komandën kanadeze. Jemi në Kosovë, Bosnjë Hercegovinë, Malin e Zi, në Sudanin Jugor dhe në misionet e reja në NATO, që NATO mund të ndërmarrë, do të ndërmarrë së shpejti në Irak. Jemi aktiv në nisma rajonale, Adriatik 5, SEDMI, pra ministeriali i ministrave të mbrojtjes të Europës Juglindore.